Ish përfajsu e si civil ndërkomtar në Kosovë, Peter Faith, tha se shpreson që autoritetën dhe Sërbi do të shtypin elementet e armatosur në verin e Kosovës dhe do t'i dënojnë ata si pas ligjeve në fuqi. A i tha se ka shenja për një mbështetje qoftë qofte heshtur apo aktive të autoriteteve serbe për sulmi në veriun e Kosovës, por në gjithashtu se etimet ende nuk janë duke u zhvilluar. Fejth tha se presidenti Vucic ka umbur kontrolin mbi elementet e armatosur në veriun e Kosovës, dhe kjo e bën si pasti situatën edhe më të keqe, me që mund të sabotohet rezultati bisedimeve. A i gjithashtu kundrështoj përfshirjen e mëshumë për forcave ushtarake në verimën e Kosovës, duke thënë se i takon policisë e Kosovës që të meret me paqëndrëshmërin dhe me elementet e armatosur në veri. A i gjithashtu i bëri thiri e Kryeministrit Albin Kurti që të mos e rezikoj miqësin me shtetet e bashkuar dhe bashkimin e Europian dhe të mos përhap në racionin e luftës dhe katastrofës, por si shta i të ecë për para një narative më pozitive, drejt pajtimit dhe rifilimit të dialogut.